Mirë, ja ku jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit për sot, ora shënon 22:10. I themi mbrëmë të gjithëve ata që janë sintonizuar në këto momente me mua. Për çfarë do të flasim? Me thashë në fillim të këtij emisioni, pak ditë më parë mësova rastësisht se 82% e studentëve që mbarojnë Universitetin Luarasi janë të punësuar sot në punëra të ndryshme. E po, me kuriozitetin e gazetarit gërmova në lart e poshtë dhe e verifikova në këtë shifër. Dhe mbasi u binda, bëra wow. Dhe ja vlen të bëhet wow në një botë universitare kur kemi dëgjuar gjëra nga më të çuditshmet për sa i përket të ashtuquajturave në diploma. Ndërkohë që dy ditë më parë mora pjesë në një aktivitet që u zhvillua nga në Luarasi në përfundim të vitit akademik dhe pash nga afër histori suksesi. Mësova se dikush kishte filluar punë në një bank, dikush tjetër në një të themi në një avokatur, dikush tjetër në administratën e burgjeve, dikush tjetër në Ministrinë e Drejtësisë, pra student sa po mbaruar dhe që kishin filluar punë, pse jo, edhe në administratën qendrore. Por, pra, nxjerrim një përfundim se është legjendë urbane ajo që thuhet që diplomat nuk vlejnë. Ka dhe diploma që vlejnë. Njëra prej tyre është ajo e Luarasit. Madje, ka dhe një thënie në për korridoret dhe auditorët e këtij universiteti, që thuhet gjithkund, diploma ime vlen. Do ta shohim se sa vlen. I themi mbrëma, është bashkuar me mua një panel interesant që vjen drejt për së drejti nga Luarasi. I themi mbrëma Mateo Spaus, përgjegjësi i Departamentit Financ Bank tek Universiteti Luarasi. Mbrëma, zoti Spaus, ke shkënaqësi. Elira Dani, studente. Elir, ti ke qenë ke Luarasi 4 vjet? Te Luarasi 4 vjet studime. Sa mirë. Dhe Besiana Hasani është studente aktuale juridik në Mosgaboj viti 2. Po, viti 2. Por nuk është vetëm ky fakultet, ke të tjera përpara, po. Flasim. Më shuaj një kuriozitet. Ka një sekret Luarasi që bën që mbi 80% e studentëve të fillojnë punë? Po, është një sekret, në fakt nuk është një sekret, është një gjë që dihet, por është shumë e vështirë për t'u arritur. Sekret quhet stafi pedagogjik, quhet ndërtesa, quhet emri, quhet elementë. Okay. Sipari është natyrisht një staf pedagogjik i kualifikuar mirë, qoftë në Shqipëri, qoftë në shtetit. Luarasi në fakt është një universitet që ka 13 vite histori. Është super i famshëm përse për këtë specializimit, sidomos në pjesën e drejtësisë, pra juridik. Por ka 10-3 vite ku kemi hapur fakultetin ekonomik dhe natyrisht këtë vit kemi nxjerr edhe bacheloristat e parë ose studentët e parë që kanë mbaruar 3 vjeçarin. Dhe jemi në fakt mjaft të kënaqur sepse rezultatet janë mjaft të mira. Nga kjo 80% që kush fillon më shpejt dhe më kollaj punë, këta të juridikut apo këta të ekonomisë? Atëherë ka një faktor. Ai 82% është një numër shumë i vlefshëm, jo thjesht sepse fillojnë punë, por fillojnë punë në vende pune të ngjashme me specializimet e tyre. Sepse shumë mund të fillojnë punë, por natyrisht në vende pune që mund të jenë call center ose kamerier. Në rastin e Universitetit Luarasi, mund të themi që ata që kanë mbaruar për juridik dhe ata që po mbarojnë për ekonomik, po gjenë alternativa gjithmonë e më të gjëra dhe më të mëdha përse përket specializimeve të tyre. Dhe ky është një lajm shumë. Okej, okay, zonjush Dani, diploma jote ja vleti. Ja vleti pra, dhe shumë. Një minut, pasi ishte diplom pa hile, apo ishte diplom me fat? Diploma ime ishte diplom pa hile. Bravo. Nuk ishte fat në të, se mund tjetë pa hile dhe... Unë mund të konsideroj pjesërisht me fat. Mm-hmm. Do me thënë, ideja është që unë studiova 4 vite, pra në këti fakulteti, u gjenda shumë mirë, pra një stafi akademik shumë të kualifikuar. Me një herë, fillova internshipi në një zyrë avokatie, u gjenda shumë mirë atje, dhe pastaj më hap rruga për të lidhur një kontratë në një nga institucionet administratës qendrore. Okay. Lidha një kontratë, atje u pa performanca, dhe me një herë më hap mundësia për t'ju nështruar procedurave të konkurimit. Ti ishe studente mirë, e kujtë notave ishe lirë? Unë isha dhe një mesatare 9.5. Andikon sot një mesatare 7 e një diplome të Luarasit për gjetur punë në raport me një mesatare 9 për shembull? E natyrisht po. Ndikon? Ndikon. Natyrisht që ne kemi ne këtu se Evropa nuk e ka. Mateo, juve keni qenë vetë. Po. Është e vërtetë, studimet e mia i kam bërë jashtë shtetit, por ka një gjë që duhet të them. Ne kemi si universitet kemi patur një politikë. Politika jonë është që të nxjerrim jo shumë student, pra Universiteti Luarasi nuk ka më mirë student, flasim qartë. Ka ende sot 700 student,
por ata studentë që mbarojnë luarasin të jenë të saktë. Pra, objektivi ynë është që notës të japim vlerën e dur dhe mos të bim dhurata, sepse nëse fillojmë me dhuratat, bie vetë prestigji universitetit, bie ardhmja e jonë, dhe natyrisht nga krau tjetër edhe studenti që mund të ketë iluzione, pastaj paguan atë që është zhgënjimi në kohë të dytë. Kështu që objektivi ynë është që të jemi sa më afër realitetit. Natyrisht tjetër objektiv që deri tani ja kemi dhënë mbrapa, ka qenë që të qëndrojmë studentit pranë, sepse shpeshherë studentët shqiptar duan të mësojnë, por kanë një mjedis mjaft të vështirë që ja u pengon. Ka dhe mënyrë për të mësuar në mënyrë si të themi që ku studenti humbet sa më pak kohë, ka një pedagog që kërkon të japë gjithë ato që janë pikat më të rëndësishme, pa lodhje të tepërta, dhe ku objektivi është që studenti të kuptoj më shumë se sa të humbasi kohë, ose më shumë se sa të, si temi, si që ndodhë në universitetet të tjera, të gjiroj kotë së kotë i gjatë gjithë ditës. Pra, objektivi është që ta jemi sa më eficient në dhenin informacionit. Besian! Se zgjodhe luarasin mbas gjithë atyre fakulteteve që ke bërë? Besiana është në vitin e dytë bachelor. Dytë bachelor, juridik. Okay. E theme krenari se pas diplomimit në studime britanike dhe amerikane dhe një master në martenë. Nuk të mjaftuan ato? Më mjaftuan, por një ndryshe, do më thënë nga studentet e tjerë të cilët e fillojnë në rishtazi fakultetin, unë u përbala dhe me tregun e punës. Dhe për hirë të vërtetës e ndjeva veten në nevoj për të formuar më shumë profesionalisht dhe zgjedhja ime ishte luarasi. Kishe një arsye, kishe dëgjuar apo po, kishe një arsye dhe theme krenari se luarasi për mua ishte zgjedhje dhe jo zgjidhje. Ah, okay. Dhe vetë luarasi për pjesë më të madhe të studentëve, për të gjithë studentët, është një zgjedhje për ato studentë të cilët janë aty. Pra nuk futet në universitetet të cilët ofrojnë zgjidhje. A, kuptoj. Kjo është diferencë e madhe, Mateo, midis zgjedhjes dhe zgjidhjes. Nëse më lejon, ka dhe një element tjetër që reforma e rembjerësimin e lartë ka futur. Pra, për shumë, këtë vit maturantët, 18 vjeçarët, që kanë mbaruar ose që do mbarojnë shkollën e mesme, nuk do të kenë si element prioritar ose më si themi zgjedhjen për sa i përket universitetit të partë të tretë. Por do kenë një listë me 10 alternativa. Aha. Kujdes. Unë natyrisht të sugjeroj që të vënë këto 10 alternativa dhe universitetin Luarasi, sepse nëse ato nuk do të kenë mundësinë që të kualifikohen një nga këto 10 alternativa, nuk do të kenë mundësinë të shkojnë më në universitet. Pra, universiteti publik ose privat nuk mund të jetë një alternativë dytë ose në rastin se nuk kemi kualifikuar saktë, provojmë diçka tjetër me çfarë ngelet. Pra kjo gjë ndryshon nga vitet e tjera. Dhe në formularin që gjithë maturantët do të kenë këtë vit, do të kenë pikërisht mundësinë për të bërë 10 alternativa zgjedhje në universitete të ndryshme. Dhe natyrisht ne këshillojmë që të zgjedhin universitetin Luarasi sepse përndryshe nuk do të kenë më mundësinë të vinë në Universitetin Luarasi. Pra është një rregull i ri që fillon në këtë vit. Është një filtër absolutisht. Pra, Universiteti Luarasi duhet jetë absolutisht zgjedhje e parë, okay, që në dokumentin fillestar, ku maturantët duhet të zgjedhin. Pra, është natyrisht një pikë ndarëse, ku universiteti, publik ose privat qoftë, është zgjedhje e parë për maturantin. Me sakt, Elir, sa nga kursi yt, kur ke mbaruar, disa vite ke? Unë kam mbaruar në 2008. 2008. Sa nga kursyet kanë gjetur punë si punë jote? Unë nuk di të them shifra dhe të sakta, po di që gjithë kolegët e mi, gjithë kontakteve që kam mbajtur ndër këto vite, kanë një punë dhe kjo punë është jetë gjatë, pra i ka rezistuar kohës, sepse sot flitet shumë për tregun e punës nga të rinë dhe vështirësit për të qasur me këtë treg. Ajo që unë dua të shtoj, dhe ti shtoj këti debati është fakti që sot nuk është vetëm vështirë të gjesh një punë. Sot është vështirë edhe të ambash atë. Ambash, sigurisht. Kjo është. Dhe Universiteti Luarasi nuk të ofron vetëm një diplomë, pra që ti ta kesh, por është një dije më shumë, pra është një investim cilësar, i cili ta bën këtë investim më jetë gjatë në tregun e punës. Okay. Unë për vete kam shëmbullin tim, nuk mund të flasë për kolegët e mi, me gjitha ato kanë ndoshta ka qenë dhe zgjedhje e tyre që mund të kenë ndryuar nga një pozicion pune në një tjetër, ose mund të kenë bërë lëvizje për shkak të zgjedhjeve të tyre,
o them që unë e ndje veten go gjatë pozicionuar mirë tashmë në administratën publike. Okej, besim. Do të shtoj diçka në lidhje me këtë që Elira thotë, duke qenë se unë vazhdoj të jem studente tek Luar Rasi, kolegët e Elirës unë i kam edhe pedagog. Pra Luar Rasi të ofron mundësinë që jo vetëm ti të kesh një diplomë që të jesh i përgatitur për tregun e punës jashtë Luar Rasit, por Luar Rasi asetet e ti më të mira i ka investuar tek vetja vet. Duke na dhënë ne sot studentëve mundësinë që të kemi pedagog shumë të përgatitur, jo vetëm lektor të njohur me emra, të cilët mbajnë poste publike në gjithë administratën, edhe gjyqësore, por të kemi profesor shumë përgatitur edhe në seminare, pra duke na ofruar zgjidhje alternative, jo vetëm mënyrën tradicionale të dakord. Të mos i mbajmë. Mateo, kam një pyetje ose disa teknike. SAS nxënës filloi në vitin e parë ke Luar Rasi, plus minus. Atëherë nëse vetë sepse duhet ndajmë fakultetin ekonomik nga fakulteti juridik. Le të marrim mirë. Nëse i marrim të dyja bashk, duhet të jenë 3-400 studentë. 400 dhe sa mbrin në fund? Tani ne jemi pak selektiv, ç'është e vërtetë. Dhe si pasoj normalisht, për shembull, nëse vim tek vitet e treta në bachelor, rreth 60% të studentëve futen në provim në një kohë në afat, le të themi kështu. Pra 40% që tjetër do të ketë ose vonesa ose ngel. Po kujdes, do të them që këtu mundet të ketë arsye të ndryshme, pra një pjesë natyrisht studentët nuk kanë do të marrin provimet, por një pjesë tjetër, do të thënë studenti mundet që mos të ketë prirje për atë fushë. Ne duam që të formojmë studentë të mirë, studentë që kanë diploma që vlejnë dhe që tregut janë. Kjo është saktë. Pra, diploma ime vlen është moto ynë, është arsyeja jonë për cilën duhet të ftojmë të rinj shqiptarë që të vinë në Universitetin Luar Rasi. Edhe për një tjetër arsye, sidomos nëse duan të angazhohen edhe në jetën e tyre publike, i ftoj që të vinë te Luar Rasi sepse aq më shumë është një universitet ku do të gjejnë një shumëllojshmëri rrymash, pse jo edhe të jetës publike, edhe të jetës politike. Pra, nëse duan të angazhohen në një forcë të qendrës së djathtë, të qendrës së majtë të kështu me radhë, aty kanë eksponent duke filluar nga pedagogët tek organizma të ndryshëm, ku mundet të aktivizojnë këta. Dhe natyrisht, kjo gjë, se në fund fundit kush duhet ta bëjë të ardhmen e këtij vendi nëse jo studentët. Cili tip studenti vjen, nxënësi vjen tek ju? Keni një database? Po, në fakt janë studentë të cilët natyrisht, duke qenë universitet jo publik, kanë në farë të ardhure, por nga krahu tjetër janë studentë që shikojnë të ardhmen e tyre në perspektivë, pra e shikojnë në mënyrë strategjike. Pra kanë objektiva, do të thoja absolutisht dhe aspirata të rëndësishme për të ardhmen e tyre. Dhe natyrisht detyra jonë këtu është me rëndësi sepse duhet që ne ti mbështesim ato aspirata dhe duhet që ti çojmë studentët tanë në nivelin ku ata kërkojnë. Nuk është gjë e thjeshtë, por deri tani po ja dalim ban dhe objektivi ynë është që të ruajmë ato që janë edhe si të themi karakteristikat tona sepse tashmë ka një farë tradite. Zonjësh Elira, ti e ke mbyllur me Luar Rasin apo? Unë kam mbyllur me Luar Rasin. Nuk është se ke do vazhdosh në një fakultet tjetër ose në master ose? Unë e kam një piksunim timin. Okay. Për doktoraturën, por të shohim. Mos më thuaj që do të bësh ke Luar Rasi prap. Sigurisht. Tash ja. Nuk do të ta thosh. Jo, absolutisht jo. Jam ndier shumë mirë. Bravo. Dhe gjatë periudhës që kam kaluar vitet e mia të shkollës në Fakultetin Luar Rasi, fokusi ka qenë mbi gjitha jo vetëm tek praktikat e mësimdhënies, por ka qenë edhe tek trajtesa që i është bërë studentit. Pra fokusi trajtesa gjithandaj njësoj. Mënyra se si neve jemi ofruar për gjitha problematikat, për gjitha problemet që kemi pasur në fillesat tona, kuptohet që kur i futesh një jetë profesionale nuk është çdo gjë lehtë ashtu si duket. Ajo ka sfidat e veta dhe për mua Luar Rasi ka qenë një nga fakultetet më të mira. Nuk jam bërë pishman që e kam zgjedhur. Po dukesh. A ka bibliotekë Luar Rasi? Do thuash çfarë pyetje është, sepse un kam shkuar Mateo në shumë universitete në botë dhe bibliotekat janë të frikshme. Po. Nuk e di Besian, e keni në çik? Biblioteka është një bibliotekë e cila ofron kushte shumë të mira, kushte të cilat deri tani kanë përmbushur nevojat e gjithë studentëve si të fakultetit juridik, ashtu dhe të fakultetit ekonomik. Nëse më të shtoj diçka, sepse e kam shumë për zemër bibliotekë. A pra? Dhe, si do, po flasë për pjesën e ekonomisë. Atër,
Veç abonimeve që kemi përse përket revistave shqiptare të ekonomisë, duke filluar nga monitori e kështu me radhë, ne kemi abonim përse përket The Economist, që është del çdo javë, dhe disa sajteve online duke filluar nga Econ Paper, pra punimet ekonomike më të mira ndërkombëtare, dhe janë banka të dhënash dhe të punimeve që në fakt i duhen mjaft studentëve, jo vetëm për të përgatitur, por edhe kur vjen koha ose momenti për të predispozuar esejt e tyre, teza. Dhe është shumë e dobishme, sidomos nëse duan të shkojnë, duhet në gjithë një shkallë për te i formimit bazë që jep universiteti, po duan diçka shtesë. Kjo është natyrisht një instrument, është një instrument absolutisht në dispozicion të studentëve, dhe është një bibliotekë që është e inkorporuar në universitet, është bërë në universitetit, dhe online, pra me anë të internetit dhe të programeve tona, me anë të kompjuter mund të gjenë libra, ose nëse ju pëlqen letra, kanë absolutisht në dispozicion. Elir, kam një merak me ty, zonjush. Një thuaj. Pse nuk zgjodhe shtetërorin, juridikun? Ka qenë mod në 2008, dhe më banë mund? Unë, të them të drejtën, kam bërë fakultetin Luarasi për përsëris dhe njëherë, dhe mbas ti, kam bërë një master, po e kam bërë për në kuadër të diversifikimit të diplomave, i cili ka një profil tjetër. Në atë kohë, kur kam bërë këtë përzgjedhje në fakultetin Luarasi, nuk ishte hapur dega ekonomi, dhe duke qënë se unë doja të zjeroja një urit e mija dhe në një fush tjetër, ndryshe nga legislacioni, mendoja që të zgjidhja administrim publik, në një fakultet tjetër shtetëror. Dhe mund të them që ka dallim në shumë aspekte të cilat kanë të bëjnë me mënyrat e, të paktën po flas tek pjesa e praktikave të punës. Qasja që mënyra se si cjell, sepse dihet që në momentin që një student del nga bankat e shkollës ka një vakum shumë të madh mes aspektit teorik dhe aspektit praktik, zbatimin dhe vënien zbatik të atyre dijeve që ti merr. Dhe kjo ka qenë një gjë që nuk mund të them që nuk kam pas vështirësi, por ka qenë në minimumin e mundshëm. A keti kolege që kanë mbaruar juridikun ke shtetërori? Kam. Shikojt në i diferencë midis dikujt që kanë mbaruar ke ju nuk dhe aty? Nuk mund të cilësoj unë këtë gjë, janë tjerë persona që mund të vlerësoj një gjë të tilë, por gjithsesi kjo është rast pas rasti, nuk mund të them, sepse varet edhe, është edhe individuale, varet nga lloji personi dhe si do ai të angazhohet me... Okay. Mes janë bacelori jytë është sa vjetë? Sa vjetë? 4? Është 3 plus 2. 3 plus 2. 3 plus 2. Dhe ke menduar që me njërë mbas sajtë fillosh punë, apo do bësh një fakultet tjetër? Unë të them të dhe jo, nuk do bëj fakultet të tjetër. Unë jam përkushtuar juridikut sepse është një fushë e cila gjithmonë më ka pëlqyer. Dhe duke studuar marrëdhënie ndërkombëtare, duke studuar të drejtën ndërkombëtare publike, ndihesh shumë bosh kur ti merr dhe krahason legjislacionet të vendeve të ndryshme dhe ke një hapësirë boshe tek legjislacioni i vendit tënd. Dhe kjo ka qenë një nga arsyet kryesore pse unë jam rikthyer studimeve. Arsyeja tjetër që më bën domethënë të vazhdoj të investoj këtu është se tani për momentin tek Luarasi po investohet edhe me praktika për të gjithë studentët që nga viti i parë i bacelorit deri tek viti i pestë i masterit. Ne shkojmë jo vetëm në përgjigje, po kemi qenë edhe pjesë e simulimeve të ndryshme të gjyqjeve ndërkombëtare, ku Luarasi ka arritur që të zërë edhe vend fitues, ka qenë Vjet, studentët e masterit të cilët kanë qenë pjesëmarrës duke qenë se kanë kaluar të gjitha etapat e formimit për të marrë pjesë në një proces gjyqësor të rregullt, por gjithashtu neve na ofrohen, na janë mësuar praktika dhe në institucione të ndryshme të administratës, si për juristët, ashtu edhe për fakultetin ekonomik. Gjithashtu, ka dhe një vlerë të shtuar, do të quaja unë, të Luarasi funksionon dhe këshilli studentar, i cili ka hapësirën në bashkëpunim me zyrën e projekteve dhe me zyrën për këshillimin e karrierës, ka hapësirën që të organizojmë vetë aktivitetet tona, sigurisht të mbështetur nga këto dy zyra, por edhe nga gjithë strukturat drejtuese të universitetit. Një nga aktivitetet më të fundit që kemi realizuar ka qenë aktiviteti i sotëm i dhurimit të gjakut. Jemi në aktivitete ongoing, kështu që besoj se vetë... Një nxënës maturant me mesatare të themi 6 mund të regjistrohet ke Luarasi edhe pse ka shumë lek si person? Atëherë këtu fillojnë problemet.
Sepse pikë së pari, edhe me ligjin e ri, është ministria që vendos standardin minimal, vendos vijën, pra cila është mesatarja. Më duket se e ka çuar ke 7-a, ke 7-a, ke 7-a. Po mendohet që të shkojë te 7-a. Pra, në mënyrë automatike, nëse standardi minimal që vendos ministria është 7-a, vetvetiu nuk mundet të pranojmë studentët. Edhe pse juve jeni privat, shikoj se privati thotë unë mund ta marr edhe me mesatare 5, mjafton që të më paguaj apo jo? Jo, nuk është ashtu. Ne duam ne jemi universitet ose shkolla e lartë universitare e akredituar nga ministria. Pra një shteti shqiptar një diplomat. Saktë. Si pasoj, ne do zbatojmë rregullat dhe ligjet e shtetit shqiptar, absolutisht. Dhe e bëjmë me kënaqësi këtë gjë. Ç'është vërtetë. Më flit pak për kolegjet pas universitare. Çfarë janë këto? Po, në fakt ka një çështje. Ne pikës pari po kryejmë një seli të re. Seli re është pranë Fakultetit Shtetëror Filologjik, pranë rrugën Elbasanit. Është një seli absolutisht mjaft. Ai ku kanë qenë konvikti. Sakt. Sakt. Pra do shpërnguleni komplet si... Po, do shpërngulemi si seli gjatë kësaj vere. Okay. Dhe nga shtetërit e gjithë të interesuar do të na gjejnë tek seli re. Është një seli absolutisht moderne, me një stil neoklasik, ku gjithë studentët edhe pedagogët fatmirësisht kanë të gjitha ato mjedise komode. Do doja, nëse më lejoni, të sqaroj edhe një gjë, sepse u fol për praktikat. Ne kemi një fat të madh, që është e vërteta, sepse jemi pjesë e një grupi më të madh ekonomik, i cili lejon që studentët tanë të kenë praktika të vazhdueshme, qoftë ata që po përfundojnë për ekonomi, qoftë ata për juridik. Dhe po flasim për një grup ekonomik i cili zotron, natyrisht është aktiv në fushën e medjave, është aktiv në fushën e prodhimit industrial, në fushën e shërbimeve, pra janë aktivitete që kanë nevojë dhe për jurista dhe për ekonomista. Dhe studentët e lorasit që janë me prioritet, që është e vërteta. Pastaj, përsa i përket elementëve të tjerë që lidhen edhe me kolegjin universitar përtej masterit, po flasim këtu për aktivitete që do të përgatisim profesionistët, edhe vite e vite pasi përfundojnë universitetin, por kanë nevojë për një përgatitje shumë të cilësuar dhe të caktuar, shumë një segment të veçantë në profesionin e tyre. Okay. Dhe Universiteti Luarasi po predispozon këto kurse të reja, që do të jenë kurse vetëm për ata që janë profesionistë të caktuar të lartë dhe të cilët do të mundet që të perfekcionojnë ato që janë nevojat përse për këtë profesionave të tyre. Elira, futet në këto kurse? Po, absolutisht po. Elira, mos e falj. Por, naturisht në fushat juridike dhe ekonomike. Ja, pra ku e kemi juridike nga mbaruar, tani do të alëm specialiste aty ku është. Se kënë qik karjera, do në këtë dëshirë për karjera. Po, ta shqipë se jo. Po, pëse jo, ke mbaruar gjithat e universitet. Pa tjetër. Dhe së mund të rishë gjithë jetën specialiste, një shefe, një drejtoresh. Dhe alëm kaos. Unë gjithë se si, bëj përpjeket e mija gjithmonë për të performuar dhe për qënë sa më mirë atje ku jam. Cilat janë këto përpjekje? Mos më thuaj që lexon edhe tani? Jo, përpjekjet janë nga më të ndryshme. Okay. Sfidat e punës, tregu i punës është i vështirë, sfidat janë nga më të ndryshme, problematikat edhe natyra punës tonë është shumë dinamike, ka gjithmonë vend për të përmirësuar. Ju punoni në administratë, ka një legjendë urbane sikur që thotë që është mërt punosh sot në administratë, është vërtet? Absolutisht. Nuk është vërtet. Xhelozira, propaskena. Kjo është ngelet legjendë urbane. E pra, interesant. Absolutisht. Shikon pra se si punohen opinionet. Jo, ja vlen punosh në administratë hotelier. Është para që takoj. Po çka? Cili është konkurenti juaj që është rrot më rrot me ju? Më shikon, vetëm emra nuk dua të bëj. Okej. Jo, ka një gjë. Ç'është e vërteta? Për sa na përket, ne shikojmë edhe për te Shqipërisë, sepse besoj se nëse duhet të marrim shembull dhe shembull pozitiv, duhet të shikojmë edhe për te Shqipërisë. Dhe në këtë rast janë pikërisht ato që janë praktikat më mira ndërkombëtare që ne kërkojmë të ndjekim, duke marrë parasysh natyrisht edhe realitetin shqiptar, se këtu jetojmë. Por objektivi është të përgatisim njerëz dhe student, jo thjesht student, por njerëz në përgjithësi qytetar, të cilët të jenë në gjendje të shkojnë dhe me aftësitë e tyre të çajnë edhe për te Shqipërisë. Pra, po flasim për elementin jo vetëm juridik, por sidomos edhe për elementin ekonomik, sepse natyrisht ka një karakteristikë që
ligjet ndryshojnë nga vendi në vend, pra nevojiten rikualifikime, por ekonomia mbetet e tillë në gjithë globin. Pra si pasoj, objektivin është që të formojmë individ të cilët të kenë aftësinë që të provojnë, pse jo, të provojnë veten edhe për te Shqipërisë, jo vetëm të privati, jo vetëm të shteti, por edhe për te Shqipërisë. Okay. Dhe në fakt ekziston një mundësi, sepse dhe veç shteti shqiptar kanë nënshkruar një marrëveshje për studentët ku mundet të bëjnë praktikat e tyre edhe jashtë Shqipërisë. Ne ofrojmë një mundësi tjetër që është Erasmus Plus, pra ata që studentë që kanë një farë mesatare, nuk nevojitet të jetë astronomike shumë e lartë, kanë mundësi që të bëjnë së paku 6 muaj të bachelorit të tyre jashtë shtetit, në Evropën Perëndimore, në Itali, në Spanjë, vende të tjera, edhe për të zgjeruar pak atë që është horizontin e pikpamjes, për të formuar edhe më tepër te elementit mësimor. Me zero kosto, kjo ka rëndësi. Pra, nuk kanë as edhe një kosto shtesë. Çdo gjë është e paguar nga Bashkimi Evropian, sepse ne jemi antar të projekteve të BE-s. Pra, kjo është kjo është një lajm shumë pozitiv. Mateo, duhet të jesh prind i pasur që ta çosh fëmijën ke luarasin? Jo, nuk duhet të jesh prind i pasur. Por nuk duhet të jesh prind i pasur edhe sepse duhet të them që janë para që kthehen mbrapsht. Kjo prash. Po flas hapur, domethënë. Është një investim që flasim. Është një investim që jep rezultate, sepse shikon, ka një gjë. Moshë me 18 dhe 25 vendos të ardhmen. Në sigurisht. Për çdo të rinj. Sigurisht. Kjo gjë do të thotë që nëse ti bën zgjedhjen e gabuar, ato para ti mund të shpenzosh më pak lek, por pastaj çfarë rroge do marrësh? Kjo është çështja. Pra, për mendimin tim, edhe nëse shpenzon një lek më tepër, nëse ky lek shpenzohet mirë, të ardhurat do të jenë jo aq të vona. Okej, okay, Elir, nëse unë do të thoja sot, në 2016 do të kemi tre opsione shtetëror, luaras, UET, vitrinat, këtë do zgjidhja. Prapë luarasin. Unë sa po e thash, edhe po e kjo është besnikëri, kjo është besnikëri, bravo. Okej, të falenderoj. Elir, falenderoj që ishe prezente dhe që ndam në këtë vizit. Të komplimentoj për çfarë ke arritur dhe për çfarë do të arrish, mbi të gjitha. Besjan, faleminderit që ishe me mua sot. Kënaqësi ishte e gjitha imja. Unë ndjeva mirë me juve. Profesor Mateo Spau, ishte kënaqësi që bashkëbiseduam bashkë. E pra, beso se e kuptuat. Nuk e thash kot në fillim, kur isha në korridoret dhe auditoret e luarasit, dëgjoja 3 në 2 student, 3 në 4 me fjalë, që diploma ime vlen. Beso se e kuptuat sepse vlen diploma e luarasit. Profesor Mateo i shpjegoi, vajzat ishin dëshmitare, ndaj bie poshtë, ajo që thuhet lart e poshtë, se diplomat e universiteteve private shërbejnë vetëm për 100 kamarierë, jo. Kjo është një legjendë. Luarasi edhe poshtë. Ne ndajemi këtu. Unë ju falenderoj që ishit në shoqërinë time dhe ju le takim nesër. Ditë e premte do të kemi kulturë, art, letërsi. Qeftë madh, natë të mirë.